me dasht gruën, por hirtë Allahot e Azogel. E ke menu në herë këta? Qysh? E donë por hirtë Allahot e Azogel. Pse e donë ato por hirtë Allahot? Qëta? Që e donë? Pse e don për por hirtë Allahot? Por shka kësaj nuk ban harame, falet, është muslimani mirë, i ka fjallit e mira, i ka këshillat e mira. E donë por hirtë Allahot? ashtu e donë edhe gruën të Po dhe ti, e donë burën të anë, por hirtë Allahot, fi se Pse? Pse? Po falet, po jep se po është të sjallë shumë, nuk po pen alkohol, nuk po pen duhan, nuk po në ben haram të shpia, po vjen i pit e me nahim në rej kredve, fi se billa e dan. A ban kjo? Kjo është aje që a duhet të musliman. Ka thonë Muhammed a.s. Kan me kanë në njën e Allahot azzu a gjallë. Ata që duhun, por hirtë Allahot azzu a gjallë. Qoftë edhe huj, po edhe familjarët e tu, babën tan, vllahën tan, gruan tan, familjarët e tu i dën për hir të Allahut Azza Jael se po për, për fe. Elusum Allahun Azza Jael me na shtu dashnin për hir të Allahut Azza Jael mes bashardë, mes familjarëve, mes farefisit, mes katunarve, mes muslimanëve në përgjithësi. Elusum Allahun Azza Jael na bëj për muslimanët mirë.